Nën këto duartrokitje, pas Zanfina Ismailit, do të vijë rubrika të cilën e kemi titulluar Parlament në skenë. Do të vijnë grupi G5. A det me arsën e mësu heq. O djem, o djem, a keni mësu a ja veç keni ardhë? Valloj, kush vetë prekë së kom. Veç po të kallzoj, po unë unë shëpej sujt, s'dal. Qa? Kuna që laj bre bashkë, se dhe dresh që unë me atë profesor, me atë një, një farë spiri nga një dreshit. Oh! Tu, tu, tu! Lsho bankën, lsho bankën poshtë! Ti thatë jashtë të mësusis, po vjen marre! Nesër me ardhë me prind në shkollë! Profesor, Ha? babën e kam në Zvicër, a ban me ta pru nonën? Ule more, ule more! A keni mësu? Urno, urno. Kush a bë me ta boj pyetje, a bë me krye ma shpejt? Seriozisht e kam se ose që të majtë që po ecim. Zoni mos nijet, ma vonë, ma vonë kallzoj. A keni mësu, ha? Po, a kështu mujt m'ja nis për shembull prej lamis muzikës. Prej kujna? Prej muzikës, a din Po, more mu pyta, veç a keni mësu, lamis muzikës ku dani? Sa vjet i ka shku të feza, urno? A, profesor. Hajde. Jo, dhe profesor, më kemë zonë ngurë, ku, ku, ku me ditën sa vjet i ka shku të feza, se di sa konona janë? 53! Nona jota? E jotja! A janë. Qa po? Jo nona tha 53 vjet i ka. E kujna? E kujna? Mos anike i pas një, a? Po, po, po. Ha, mirë. Ha, kush, fol, urno. O profesor, po nisi për nonën zet, a bëni pyetje? Fol, he, fol. Sa vjet i ka Ramadan Krasniqi Dani? Ule bre, ule bre, ule bre, ule bre. Tak. Urno kush? Kush a ka mundësi mu pyet o burr? Po, po, që s'ka mundësi më pyet, çu, çu në kom. Sa është mirë se Çu në kom. të kryj punën. Hajde, po im pak ka matematika. A ta marrë menja? Pa, pa, nga kush? Ha? Problemi është që na muj mi ka matematika, Po. ta një matematikën mirë, nuk është që se një tem fusha, ka E di, gjatë fella, e di, e di, e di. po nëse ka mundësi, ka pak me përzi me muzikë, se besa matematikë, kur po m'dalin do thysa, e do të pa një ora, me që ato kush do me pas një, po para. Me qëto, me qëto të panjorat, kush se s'tin gja, burr, Ate po shkojmë pak Me bo matematikë. mi nxonë t'i lodhi, E po di, të e kallzoj. di, e di. Po shkojmë pak matematikë dhe muzikë pe kombinojmë. Për shembull, unë i kam dy molla. Tuat. Të mijat po. Pa. Plus Plus dy molla e ki ti, Të mijat edhe ne? tuat po. Pa. Edhe po e zom, dy molla e ka, Blora Qerreti. Sa molla bojnë gjithsej kush? Ai pa të vetat edhe ajo. Po, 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 po. Pes. Qysh pes? Ku e len, ku e len jo? Po ha unë ravalloj ku është. Ule pra, ule, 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 ule. Të le farë zonësi. Qu kom ti? O, që të ka rikë, lësho poshtë. Kush e ka vra Esat Pashë Toptanin? Ku, ku, kështu në mërë që shta në gjesin, o pasha zotin. Pasha krytë e nonës të emon se ku vra. Po, dhe mo ka të zëmë, kush e ka vra, ke mësu, a s'e ke mësu? Ha, që ki? Ha, ha? E gjeta! Ha, kush e ka vra? Halil Butakova! Qu? Ku? Kush? A vazhdojmë pak ka astronomia? A më gjua ullën? Pa pa qu, qu. Sa elemente kush e e bojnë gjithë Veç edhe pak, edhe pak, ku pa të me vazhdu the, ka kush? Astronomi. Astronomi. Edhe këtë fushën jo mirë. E di. Sa elemente përbojnë kush gjithësinë tonë? E, kush gjithësia jonë përbohet prej pesë elemente, kush? Prej pesë. Nën një. Nën një kush e toka. Nën dy. Uji kush. Nën tre. Zjarri kush. Nën katër. Ajri kush. Nën pesë. Halil Butakova, që Mirë është, mirë është, mirë është, mirë është, mirë është, mirë është. Po na, Posh pa, se kë ka shtu një fjalë kjo që mirë, posh familjen e, a po më me mu shtonë qëtu. Hajde, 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 po mor, po mor, se që ne jem, hajde. A po pritoni, a po pritoni? S'ka nevojë, rri. Hajde. Po thet? Hajde, çka po thet? Fjalë kryqe, jo ne. Hajde. Po thet grup i njohur muzikor fillon me A. A, grup i njohur fillon me A muzikor. Fisniket! Po çfarë fisniket? Po jo, jo, po fisniket. Nuk i bjen, nuk i bjen fisniket. Mhm. Ha kush? Ha. Veç pa, ka dalë. Me O, me O, grup, grup i njohur. O, shkruj Aurora kush edhe krye. Pa çfarë Aurora, kush janë Aurora por zotin? Po, qysh kush janë Aurora kush? Kush janë? Ai, lele, kaçurele ti, lele, kaçurele ti, e, e, ti, oh, oh, oh. Sik, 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 sik. Hajde, ulu, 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 ulu. Ulu, ulu. Hajde, ulu. E, sta jon, sta jon kush ata. Shkuje. Çka ka, çka ka tjera mo? Ja, ja, nuk ka. Po thet. Shuj. E, Shuj. Pyetje tjera ka, këngëtarët tona motra tri pika. A, këngëtarët, këngëtarët tona motra tha, Krasniqi! Ja të mloja publika. Mloja e bin. Të mloja. Nuk bin zan. A ki numër nga bërë? Kush janë? Kush po del? Motrat Mustafa po del. Kush? Motrat Mustafa. Kush që vllata ashtu motra Mustafa? A ti bre, ato, ato që dalin... Qytetën e me zheti O pati si të gjanë kjo dit Me shkoj me ndja letër qaj Por me shkru nuk guxoj Me shkoj me ndja letër qaj Por me shkru nuk guxoj Që të janë? Hajde, ulu, ulu. E, tash ti djem, koncentronë mirë se ka marrë me na vizitu kryeministri. Që ja, hajde kryeministri, dherë, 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 dherë. Ka po m'del, mërë. Mirë dita! Mirë dita. Kush, a u lodhe? Jo, kush, ku je? Kush, qa ki në sy? Vëlloj, kush, Evropa, qysh po t'jeci? Po jec, po jec, po na qënë. Respekt, të nderuar student, apo rritni, respekt. I nderuari dhe shumë i respektuari profesor, sonte koke shumë i disponuar, sepse para disa ditëve ta kum rrit rrogën. Kryeministër, Andaj, ki pas mundësi dhe pak më mirë, mirë. me kalimin e kohës, andaj, unë sonte këtu kam ardhur, që t'jau jap një lajm shumë të mirë, sepse prej muajit të ardhshëm Qeveria e Republikës Kosovës dhe unë personalisht si kryeministër i Republikës së Kosovës do t'jau rriti qetësi, do t'jau rriti pagat, do t'jau rriti menen, do t'jau rriti kryt, do t'jau rriti kryt, do t'jau rriti Andaj, do t'jau rriti edhe flokët, Por, do t'jau rriti edhe numrin e komës. Edhe të dy komt kam jau shti në një këpuc. S'ka ma me shpenzu me dy këpuca, vetëm me një këpuc drejt Bashkimit Europian, drejt NATO-s dhe drejt Brukselit. Andaj, por, mos të harrojmë, edhe vetit do m'ja rrit Gishtin, sepse... Sepse i kam premtuar në fushatë të Prizren. Ku po shkon? Ju lutem, jeni të lirë mi bo pyetje. Po, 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 për ju ka ardhur, për ju ka ardhur. A po veç një pyetje kush? Urdhnoni kush? Për rrymë, ke pa fuash, ke pa thoni 24 orë rrymë, a ku a rrymë, a ku është? Rryma është n'Obiliq! Urdhno ti, djalë, se mete pak si keq. He. Zoti kryeministër. Urdhnoni. Më fal, nashta pa lidhje aty me ta Jo, bo urdhno. pyetje, po vje keq, po vas pi kurreshtjes deshta me Pi ditë. kuna? Pi kurreshtjes. Aha, po, urdhno. O, a ngon A ngon muzikë, e çfarë muzike?